Hajde bëj qëtu ti, kushtrim se më du me të vetë diçka, se diçka, jetu mi, hajde qone të nxej. Dhënë të vrejt. O tu mi njëru. Me qëllim. Po dhe, shumë është të mi njëru. Po njërin me qëllim vret se... Ka diçka aty. U i dhnu. U i dhnu dika. Ku je i dhnu? Se po mi njërën? Që tash edhe s'po ma kthen, unë po të ves, unë po foli me këto, ai po të kthen përgjigje ty. Ardit është të mi njëru kushtrimi. Sa ashtu? Apo do? Është e vërtetë ajo fjala që syri nuk shef, zemra nuk bën. Po mendoja kur brushën. Sa sa na the që do na vinin Kur s'e di. Po s'po na vin pra. Edhe dy kanë. Po mira i. Ruj. Ti Pasha Po kur e marrë vesh, duket kur ma gati dova. Kur, si gjatë ditë nuk e di Se po mi njëron kushtrim sot? Jina kështu pastrim të fejë. Po. Valla. Po kur e marrë vesh. Hajde një herë shto Londrim, ta bojmë një bashkëbisedim. Hajde shto një herë Londrim, ta bojmë një bashkëbisedim. Uuuu, Për të im. Mërdhi ftoft në rreth. është- Linda, a tha ti ma bëj... Ma... Si tha ti, ma shif pak kushtrimin, bëj kujdes për kushtrimin. Po që po më ignorojnë. Okej, ah, okej. Po jo në atë sens, moj. Grazie. Qyqa. Mos më bë... Ha, ua, harrova unë që ti e kështu. Pengohesh. Jo, moj po më ignorojnë. Me zi ngrihen këto. Mu moj po më ignorojnë. Po që quhen në ignorim Që ti? është rrezikshme kjo. Duket kështu e butë dhe e mirë, pa ha ha. Unë jam thënë gjillin mbuluar, ka thënë Alba, kujdes, ë? Gjithë të gjithë mbuluar, vetëm Leotrimi është kështu. I zbuluar. Ka ngelur Gjithë hiri. tjerët të ngji të mbuluar. Tani po t'ishte nipçe të ngji çka? Mund të jem edhe diamant. Nipçe, që ku e nipçe? Aty e keni. Që ku e ke nipçe? Po më zhbër aty si Ha, statuat e kushtrim? shtëpisë. Po, sa. Ani, hajtë, s'ko me të fol mu. Trupi ai është. Unë insistoj. Trupi sa është statuat. Qa me bu në këtë shpi më s'më kërë? Oh, des, Vetë krej. e prit, të dishte. Jeton normal që jetove sot, a përshen. E po ka një, Kena fol. se problemi i jonë se ti po ngrit. A do marrë tri qeshëm? Rri. Oj, Shishi, pas ka vesh kanatiere, e gjete ti solla pak shumë poshtë tanto kot. Grazie. Se fini cigaret aty. Në fton? Ja. Po mbulon pjesën më të bukur. Blo më se është ftohtë. Se po na ftohtë. Flex. Po është zotin veshur, se u kam vje ftohtë me shtu këqyrë ty. Më hypi dridhma. Se di nga ftohtë. Sa thush? He, Kush kam? mirë. Jam bërë më keq po se bëhet? Zyberi, Ha? jam mjarë. Qa po bëhet? Kushtrimi po më ignoron. Kush tras ma me E mendje? u bëra Po, unë. qa është ardhe? Po, Na jo, Po, tha. jo. Jo, veç kur kam, diçka, do të thënë, zanë, Po s'të lë, pra nuk të lë. Po, të vjen automatikisht. Nuk e ndal dot, të dalin. Si, a i kemi atë shpresë, s'na e mbajnë dhëmbët e parë. Ja. E gjete përgjigjen të më. Po, ti ze. Dhe përgjigja është? Natën e mirë. Pafshë. Aha. Më zhgënjeve dhe ti. U bëra, A te ze, ti kur se ke gjetë ti, të gjej unë. Po, kismet. Mbaroj? duket se veç bateria. Se Se është me karikim dhe jo? Po, se kjo i ka 25.000, ajo tjetra i kishte 10.000. Okej. Do të të prish Terezin në çupë, se do shkoj ta fus në karikim. Se... Unë veç se di që më tha kuri kur bëra të valixhe, veç rroba, vere, vere kështu. Po se rrobat e dimrit, po jo, rrobat e dimrit e kisha lënë këtu valixhen, po akoma s'kam pasur mundësinë t'i kërkoj. Gjitha këtu i kam, do të thënë ato tutat, kështu, për në shtëpi, për bluzet, Vetëm kështu kam marrë, për Jo, unë i kam, e lash këtu valixhen, se thash po e marr në Itali, po e kthej, po e marr, po e le, lash këtu. Po duhet, Si rrin? Se kur ndava rroba, thash, po fus dy valixhe të para, ato i thash mis... Truri... Uhu. Upa. Se kam dy rezervë. Shpirt me i të gjithë këto dhe Faleminderit. Shtet paç. Kesh dushe. Si të kam. Mirë. Prof, që shmet puna që ati himni bre, sot e përmene 2-3 herë dhe sen. Himni. 2-3 herë. E, për zë, e më qaj dhe pak me të lëmë. Na mblidhi çik tash, ha. Sojna bëj sot? maestro. Edhe Alba po bëhet më kreativ. Kreative. Se sa ty. Dëgjoj. Ti o gocë sa e them në gjë për ty veç kur të fanepsesh, si ka mundsi? 23. Freddo. E do kush xhaketa? E të merr të madh se me ato zveqve nuk mbulon dot njërën. Me gjitha Shtiru pak t'ja u bojmë venin. Jo, jo, që, që, No, ma ke unë. Daj. Ik, nisu, hajde. Ftoti. Tani kam ftohtë. Ajo pjesa te lavanderia ishte kështu. Herë fare, per. Unë mbrapsht, dera këtej mbrapa, ishte Mirqa, ishte edhe Leotrini. Po të në muhabet pikërisht për Albën. Veç kur hapet dera dhe dera. Të më si kokën, këmëzyr si mirazh. Kështu që duhet na mbledhësh. Po si po, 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 edhe... Nuk do asgjë. Zaime buzën Për fundimisht, po. në birën tënde. Që ke i vjen. Shka, shka në birën tonë? Vllai madh? Where are you now? Duhet të vinë dhomë të rrethimit sa më shpejt.